Nuk e dia që isha shtatzam. Dhe në premierën e veprës, që kisha bërë gjithë provat e një muaj të fort, para dite, mas dite, një ngarkese jashtëzakonshme, nuk ndjeja asë një lojnë shqecimi, për kundra zi një forcë shumë të madhe, në base hormonet bënit të vetën, por në premier, në aktin e fundit, bëjt për të hikur me vrap nga skena, ashtu si qishtë e kërkoshe nga ana dramaturgjia e kërkonte, mua më bashkohet bishti fustanit, më lidhet si tetë ke këmbët. Dhe bëjt për të hikur dhe unë bje, por bje në një formë të të mershme, se s'kisha as duar, në thënë, vetëm bje dhe për të mos ndaluar vepra, unë të rriqem nga skena, se kështë rënë gjysma trupit në kuinta dhe gjysma ishte në skenë, dhe vetëm të rriqem, zvarë, deri sa dalë, dhe Samiri ka arë në atë moment se kështë e parë skena, tha, mos do që të presim, tha, t'ju themi, ka nevoj këngtarë, jo, i thash, se kisha, nuk e di, kisha një forcë. Shumë energji, nuk ndjeja as dhimbje, edhe pse gjundi kisha atëso, prap nuk e ndjeja dhimbje, mbaroi shfaqja një sukses. Një sukses shumë i madh, vepër shumë e bukur. Me Samirin kishim një simbioz fantastike. Dhe më pas, mbasi mbaroi vepra, filluan ato dyshimet e para dhe gjëja e parë që bëra kur mora vesh unë isha shtatzan, vajta ke doktori se më kishte kapur frika nga ajo rënje. Nga rrezimi. Jo, nga rënja e madhe që unë kisha pasur në skenë. Por jo, gjithçka në rregull, në sensin Krista, më pas mua vazhdoi gjithë aktiviteti brenda dhe jashtë Shqipërisë, kam qenë në Spanjë për një koncert recital në Francë, gjithashtu në Monte Carlo. Gjatë shtatzanisë. Paska qenë derisa Krista. Po, shumë mbar, derisa në momentin që barku dukesh edhe unë nuk bëja dot dalje skenike aq të forta, por kisha të tëra xhirimet që ne kemi realizuar për këngët e shekullit,